Unë dua fillimisht ta nisim me propozimin që është hedhur së fundi, në opinionin publik nëpërmjet medias. Është një propozim i bërë, le të themi, në mënyrë publike, nga gjuhëtar të ndryshëm, po profesor Gjevatlloshi është një nga ata më të rëndësishmit që e ka artikuluar si tezë, që gjuha shqipe të bëhet provimi detyrueshëm në administrat, për gjithë ata që do të jenë nën punës të administratës, për të frenuar në një farë mënyrë gjithë ignorancën në thonjza të zyrtarëve të shtetit dhe mënyrën se si e përdorin ata gjuhën. A është kjo një emergjencë? Si mendon? Besoj se ka të drejtë. Ja vlen të diskutohet për të propozim, por besoj se para se të arrijmë në një provim pranues në një vend caktuar pune duke përdorur dreshkrimin, duhet të parapri një punë shumë e sistemuar, e cila fillon që nga vitet e para të arsimit, para shkollor, dhe deri në diplomimin nga shkolla e lartë. Do me thënë, dreshkrimi, ashtu si që mësohet sot në sistemin arsimor shqiptar, lë shumë për të dëshiruar. Do t'ishte zgjidhje provimi, apo do t'na sillte një rrudhje të administratës, do t'na vendoste në kolaps? Besoj se do të sillte probleme më të mëdha që kanë që lidhen me çështje jashtë gjyqësore, që lidhen me meritokracinë, që lidhen me mekanizmin e organizimit të këtyre provimeve, dhe do të përfundonim në pak a shumë në një sistem të tillë si që bëhet në një rast me provimet e gjuhëve të huaja, që mund të marrë dikush provimin edhe pa e ditur gjuhën e huaj. E njëjta gjë mund të bëhet aty, mund të na çojë. Unë kam shumë frikë se këtu mund të degeneroj një sistem të tillë provimi. Problemi kryesor është problem i arsimit shqiptar, problem që fillon që në arsimin parashkollor, që fillon që në shkollën fillore, nëntëvjeçare, në shkallën e dytë, edhe sidomos në shkollën e mesme, në gjimnaz, por edhe në shkollën e lartë. Këtu duhet të përqendrohet vëmendja për mësimin e gjuhës shqipe. Do të thonë, të futet, të ketë më shumë orë mësimi të gjuhës shqipe, të ketë një provim të gjuhës shqipe para se të futesh në shkollën e lartë. Jo vetëm kur do të futesh në degën e gjuhës letërsisë, po edhe në inxhinieri. Po, në çdo degë tjetër të universiteteve shqiptare. Në shoqërore, edhe në shkencat ekonomike. Dhe ky duhet të jetë një provim i detyruar për të futur në shkollën e lartë. Qartë. Po i diskutojmë pak më vonë cilat mund të ishin zgjidhjet.